këtu ka pas burrat mirë. Po Kosova nuk e ka aprovu komunizmin. Jo. Do të thot ka ken torturë njerëzore, as nuk e ban as që ka baj. Sigurisht. Pse pak ka vujt popli Kosovës? Shumë ka vujt. I mjetoj. Analu ai vrulli si ishte para. Se për shembull, bo me desht me shku këtë tradita unë, thot e djali, nuk ka koha mërë babë, thot tash, nuk ka koha. Ka ndru gjëra. Ka ndru gjëra, tash. A kuptën? Pra, tash ti, jo se nuk i kultivojmë na, në të vjetër të herës atina, i kultivojmë da gjana kështu, ju thamë, ka kenë kështu, dikur para 50 vjetës. I thamë unë. Kuptar, i ndëgjojnë, edhe kanë qef me i ditë. Po, në fakt, me i vumë veprim, pak bom. Thamë të rejtë. Si e mbon mend fshatin Fisht ti personalisht, për te historikut që atë Gjergj Fishta është nga ky vend? Po, fshati Fisht era këtu ka pas burrat mirë, se Fishta, pjesa e madhe ka arë pri Oroshit, ose pri Gujanit, ose pri, a kuptan hina tram, nuk hina autokton këtu. Gjithë keni ardhur në këtë fshat? Na, fshati jonë, na, sidomos se ka kënë shtëpi e parë këtu. Fshati jonë ka 230 e sa vjetë që ka ardhë për Oroshit. Të shti, mu ambientu me vendin e me sene dhe tramëll e poshtë. Më ndë erdi komunizmi, si i prishit artitet, komunizmi. Shumë se ju, Kosova, për fat, a i ka pas tjetër shkjavnë atje, po Kosova nuk e ka aprovu komunizmin. Jo. Aja ka kënë gjatë njerëzore. Hiku fen, hiku i grumbullojt të njerëzit, i grumbullojt mi punë aty, punë nuk të pagute, edhe unë vetë, që e mbaj man, do të thot ka ken torturë njerëzore, as nuk e ban as që ka baj. Ti vrasysh, po? Gjitha ta popli mjetën, sa do. Sigurisht. Pse pak ka vujt popli Kosovës? Shumë ka vujt. I mjetoj.